What's up, ma shipe, dhe mirë se erdhe te kjo video e re. Mirë se erdhe shipe, te një luj ku sot ma në fund, do me thonë, u bo puna për me luj qatë luj, edhe quat luja Iblis. E di që shumica për juve më kini thonë më se luj se on shumë e frikshme. Edhe për një me e di se shumicën që e kumë po të lujt, aden jënë tutë, Ama unë e kam e bon zemrë ngur edhe s'kam më tut adhin bash heq. Kështu që shipe shkem me lojë. Ja, bra shipe se nuk ka që tutëm qa shumë, ama... Ma në fund do me thonë E vendosa me lujt këtë luj për juve edhe bashkë me juve. Të gjejmë kënë. Shtini pa thot në do gjusët për me ta shtini. Për me ti shtini e thot. Të devet kënë për... Aha! Kjo kaka është shipe i paska i në trup dikuj, do me thonë Turki, edhe kaka... Vesh pak t'i këshyri Ok Edhe kjo ka rast i vërtet E di se Vesh në Turki ndodhin Këta sene A, në Ankara Pas Ska ndodh Kje dosh me lujt lujen Iblis tash luje Luje tash Pas kam vdik me një aksident, do me dhe trafik Do ka kon një qift Holy shit Pasha zotin Janisa O shipe i alo pa lujt lujen Janisi diqysh si me m Adhen trupi Oh my god Minel gjinneti wen nas Okej Oh my god O dhe qysh jam të një, o shipe nuk e kini idejn Se qysh e jam të një Aden Pe di që dishka ka mu kon keq Ama Pra Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu bi rabbin nas Malikin nas إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر Okej Bismillahirrahmanirrahim Pja nisi me Bismillah Shqipe se pe dini me qka ko të bëj kjo luja Qish po njët kjo burri të morë frim Arabisht Aha Okej بسم الله الرحمن الرحيم
Oh my god. Oh, bismillah. Okay, kjo ka ka një shtëpi e vjetër. O, pasha zotin, sot u ma mor menja as për jashmë, as me dol prej dhomës. Po në zemrë ngura ndes më su dërza. Urt bubi, urt bubi, urt bubi. Urt bubi. Jack. Jack. No, Jack, po s'ka që aty. O, mos, bre, që shtu me drit. O, mos, bre, me drit. O, mos, me drit që shtu se... Ose të ma mor menja shipe pasha zotin për një me jem të friksu. Se po kjeshi me vetën teme që s'ka ndodh kur mu tut prej një lojës. Okej, dhe me thonë këtu në gjdo dhomë pas ka shkryt në arabisht. Që e këtu kja, a zban me marrë që ta, që edhe nëse më ngucë, najse nëse më delë se me të ngucë. Mëska i mërë qenë i mrena në dhomë, qka o të ulejë kështu? Okej, a, po mu i këna mi hapë edhe këta. Okej. Dhe me thonë, s'pas ka sen. Oke. Për shkem, në dhomë atjera, edhe me këshyrë se... Qka ka... Oh my god! Os! O, shfar loj, ka ka për ku, ku... Po, se thëshë e kam zemrë nguri. Luje tash! Luje tash, se më thëshe, jo valla, kam zemrë nguri. Edhe muj me lujt këtë lujë unë. Gjaja qelësi, më thëtë, qëfar qelësi me gjithë? Farë shpi, kaka. Oh my god. O, shfar te, kush me imër aty mrena? Që ma shfar te, rika ka? Opa. E që i mrena tash? Opa, shë zotin, atë mu do kësi njetër, al... Po, s'pas ka mërë këtu. Opa. Opa. O, zot. O, zot, ishalla së mdelë sen. Që këtu luga. Thejsi. Ku me di që ka ka këtu mrena në thes. Oke. Po thot gjenje qelësin. Vesh pa. Sh, edhe terë ka ka këtu. Oke. Qyri musha me gjithë qelësin. A ka dirë që tu se s'jom të po sen. S'jom të po sen, pasha zotin. Terë. Ho, zot. Fin dhe kej, okej, për dhe... Ki, kej. Me gjithë qilësin. O, nalëbe dikushet muzikë.
O nale bet dikur shet muzik. Ok. Gjaja Chelsea më dhët. Për Chelsea nuk ne pe gjoj. Ama kej ter veni këtu së shem të pasen. Opa. Ish pak, Chelsea nuk po shohun në këtu. Që mërë sopota. Ok. Besoj posh nuk pat Chelsea kërkun. O, që atë muzika nalma bre. O, nalma diku që atë muzikë se të rëqetun që të dhumë se jo ma i siguruën. O, asë jam të ditë ku onë qilëci. O, që kjo veni sa i frishëm që tu. Nuk jam të ditë qilëci ku onë. A, bre, qen, qka ki, e? Qka ki, o, qen? Qelsin, si jam të dit, ku është? Okej, me dal me lyp. Qelsin, shqipe se na vyn pa tjetër, se pa qels. Vesh pa, qa, vesh, vesh, bop! Break. What the fuck? Oh my god. Jack. Vallojn Jack o shipe. Okej, po shkojm pusht edhe një herë. Chat. Chat. Radio, çish më mund me nol. Se a çako koka. Se m'lëu dhe mo. Okej. Dhe me thonë, o thotë qelësin me gjithë. Okej. Këto poshë, s'pas ka një qelës o shqipa mo. Me këshyrë. Okej. O, që... Oh my god, vesh që kja ta që të cënë shpirtin. Okej. Këto s'po bëj ka asë me morë sen. Vesh pa ka mu dhoka. O shte e zdi kush. O, sa më ka tu të shqipe që kjo. Okej, sa më ka tu që kjo me nëvët që onë shnaj sen. Okej. Ma shumë unë e jëmë të tutë këtu se këj burri aty mrena që është. Okej. Dhe me thonë këtu poshtë shqipe qysh... Qysh pe vrej une që të poshtë nuk ka sen. Asë që kënej nuk patë sen. O, pasha zotën, shuar veni frikshëm. Okej. Këtu kuzhina ke. Okej. Këta nuk po bënë mi qelë. Dhe me thonë me këshyrë qelëcin. Okej. Asë këta s'po bënë mi marë. Okej. Dhe me thonë që aty dirë nuk ka. Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Oh my god.
Bismillah, rame, o, zot. Pasha zotin e njerëza, dini që shikon trupin ket. Bismillah. Oh, ik ma shpejt. Oh, çka i të dhuma. Ku e sigurt. Hajë, bismillah. Bismillah, o zot. Pse kanë bon kësi loje, o zot. Se kanë bon kësi loje. Okej. Okej. Qaqani unë se di qaqani që ka ka o burë. Bismillah. Oh my god. Plot zhur ma jam të një pusht. Vesh pak, a ke një letër që tu? Vesh pak, për një letër ke që tu? Jack, oh my god. Uçel do lopi. Uom, shile se palesh. Okej, okay, do me dhonë qelc. Nuk jam të mujt me po, shqip e kërkun. Am. Veç këshyrne. Pasha zotin. Nuk e di ku që ka qitë që të loj veç. Okej, okay, po... Vesh pak! Që kjo dera ke mbyllon që të pusht! Uuu, kukull! Okej... Okay. Që kjo burri? Okej, okay. Kjo tjeti ka kon ushtar. Këtu radioni, këtu... Koftori, na i thëjm shporet. Okej. Okay. Qajo drita për jashtë të lujt shumë më shqipe pasha zotin. Qëtu ko ka një kukëll. Qy këtu kja gruja. Ky bu... Ky burri. Okej. Okay. Qëtu një kukull, okej. Okay. Këta janë djemët. Stop! My god.
Vesh pak, ma msheli derën, ma msheli. Pasha zot, pasha zoti, në Shqipe shumë jam dilema a me luj qëtë luj dhe në fund ajo. A dini se sa jam të friksu. Qysh me ma msheli derën? Qysh me doli ashtë ashon? Bismillah. A zot. O zot ma. O ti ki nalt ma shpejt. O ti ki nalt ma shpejt. Oh my god. Terrible. Mos bre dhe që kja. Si jam të po se në burtash. A se, se thash e zemrë nguri pe baj pe luj, luj e tash. Luj e ta, o si jam të po se në Shqipe pasha zotin. A ka mërë burë këtu naj drita naj sen. Por me ditë njerëza jam të tutë për një me unë, lune edhe ju këtë luj edhe shini. Muni me vërtetu vet. Ok. Është pak që kjo kukla ke atje pusht. Ok, s'pa ndodh ka sen do me thon. Pak, po më doko du të edhe që do lopin me qil. Që kjo kukla, alo këtu. Alo këtu ajo kukla. Valla ma mirë me ne që tu është se... Vetë që kjo soba është e sigurt. Për ndryshe. Oh my god. Që më që kjo kukla alo është të nejnë. Alo është të nejnë që tu. Vesh pak. Që kjo dira për mdo këtë qilët. Ama së është u qëllë. Që kjo dira normal. Duhet mu qëllë shipe po. Oh my god. Që kukla loka ka këtu. Që e te bombe kukull aty. O, oh, isha lajqe që kja kukla piqetu se ato mishti një e, thot. Oke. Okay. O, oh, mu kam shil. Vesh pak, o shipe që kjo ke qil. Vesh pak, a qil dhe që kjo, po. Huh.
kjo tjetra, s'po qelat. S'po qelat, s'po qelat, qka kam i bo? Qka i pu shpejt, ale... Shyri... Dishka mas kan... Okej. Okay. Qeto do me thon nuk... Nuk pat sen. O, ba që të do figura shumë të frikshme o burë këtu. O, qaj gja ka qi që t'loj. O, qaj qka ka qi që t'loj. A, që më rëksi dropën këmis. A, ta mon punë edhe me qasi me bo me të vunë për mas. Që kukla, alo. Alo kukla që t'u va. Vesh pak që këtë dira, pëse s'pëm qelë të burë. Se që tu ndoko to një qelës, po sot tu ma qelë. Holy shit. Sarë pa inë që tu në kuzhinë. Oh my god, oh zëtë. Që buca ku paskaro. Okej. Do me thonë këtu s'pas ka sen apet kush me shku për pjetë tashse. A që kjo foto sa e ki që ka kush me shku për pjetë tashse. Okej. Oh my god. A? Ko ka kon vojzë e re kjo, shype? A peshin një sa re? Okej. Do me thonë këtu. Sko se. Find the exit key. Oh my god. Oh, zët. Oh, një qelës! Një qelës! Oh, kukla sënësht! Që tu mërke kukla? Oh, shit! Oh, jëmë të podi shka pasha zotin! No! Oh! What the fuck? Oh. Oh my god. Oh, e au pa derën. Oh. Okay. Bismillah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
Aini tu apo? Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Oh my god. A jeni të e po, që atje edhe ju? Oh my god. Vesh pak. Ku shë të po që si zhjur? What the f- Ku shë të bo mërë që si zhjur? Që qaja të bo këtu? O, lese së në rëni qajas. Okej. Dhe me thonë në Shqip e Shqip i bjen gjyna qora, din që bën gjynove shumë. Okej. Spedia ka thonë për këton që bën gjynove, a e ka shkryt. Vet ata ka në shkryt. Qka i nalë ta këshyri. Qka? Mos për nga thot me bona i se në Shqipe se... Pasha zotin i denjë se kam, qa kam e? Okej. Do me thonë nalt njerë kur gjon. Amo, po është. Qur sakicin ku e ka? Sakicin ku e ka? Vun aja. Shpar, shpi e frikshme. Qa jam shil? Oke. Oke. Pasha zotin në shqipe edhe shpia vet. Shpia vet për qëti mu friksu. Nuk e di. Okej. A, veç. Një qelë s'ka ka kon aty, unë menova që dy janë. O që shote mu duk se dikushon që tu me mu o shqipe mrena. Po ju, si një tu e... Okej, dhe më dhonë shqipe, po shkem... Po kërkojmë në përdhoma dhe njerë. Që tu... Njerë nuk pas ka sen. Naj qelë sa naj sen, në mos... Oke, ti një edhe njerë që tu të këshyri. Televizori, s'po punën. Oke. Në kuzhinë, vesh sa... Vesh pak, që ta vija të gjokuj të shqipe nuk kenë. Mësu ka fshej mas dhejrë atëse. Oke, do me thonë që tu s'po sho sen. Oke. O, dhe shite ro, kua maj keqe. Oke. Që tu do me thonë shipe sarë, po inë di shka
Shumë po më duket veni pa sigurt. Nuk e di pse veç. Find the exit key. Pa dhe unë po du me gjith. Po s'po muj. Okej. Do me thonë që tu s'ka sen. S'ka qelës për që aty, okej, po dhe qelësin. A ma interesant be që pe diku dut me lonë qelësin ata. Sa për shambull unë në mytë ato e lypë, sasht. Që u mytë ato e lypë qelësin nuk është. Nuk e di, a ma... Okej. U mytë ato e lypë ka mas qelësin nuk është, a burë. Pasha zotin u mytë ato e lypë. O, sot u ma majtë që të luj me lujtë iqë. Që durë zatë ku i paska lona, i paska arru për mi. Oke. Që tu u ma u mytë ato këshyrë. Po sot u po sen. Okej. Dhe me... O, më dokë se ke një qelë që aty, po s'ka ka konë. Që mërë sakitësën këtu, ku a kalon, aje. Okej. Ku je, o, gjyna qorë. O, zinerë, ku je, o... O, e shala s'ka kërkushi. Pun me këta o shqipe njetra o le se paramenon në loj edhe e këshyrë qa më ka pon. Që u mytë ato këshyrë më sa në e kush në lojmë. E le mo me po me të ndodhë për një me në realitet. U mytë ato i në përdhoma. Po së është e po se në shqipe, po shë a zotin. Okej, që këj gjak i s'ke. Veq, s'pe di, ama qaj gjak i që aty në zit nuk e shqipe. Për në me nuk e, a që taftyra sa të këshia. Okej. O, se... Se pelqon, aj... Se s'pon bën me mor... Holy shit... Se s'pon bën me mor, që t'kuklën me bur... Sarë po vi që tu... Po mdoko që o t'u shtu qaj gjak... Sarë po vi që tu qaj gjak, po mdoko t'o t'u shtu... Ka mërë burë këtu asë qelë sa s'kur gjonë. Pasha zotin nuk s'jom të ditë të burë. S'ka asë qelë sa s'kur gjonë heqë. Qyri që tu mësë. Mëso naj qelë sa naj sena se. S'jom të ditë. Jo. O. Që kjo qiri s'kja që tu... Që kjo s'kja që aty po... Spedive që a qiri nuk kja që aty... Pale sa u ka tut kjo... Njeri mrena këtu që u kon...
Okej. Okay. Tu do me thonë shqipe s'ka sen. Ah, aty ka ka për exit, do me thonë për daljen. Okej, okay. O myta të shtyp sen e o njerës, po nuk... Nuk kanë shtu i morras, nuk kanë shtu reagua, dhe në asë një sen. Okej, okay, të ka kanë do shenja, sa të morras një sen, unë u myta të shtyp, po... Pasha zotin, shumë jam të tuta shqipe se... Këtu nuk po anë që pedin kur del. Tu pun nga qastit po anësht. Nuk jam të dit atë qa me bonë shqipe. Pasha zotin, kesh ka mos e këshyra vendin kejt, ama... Dhe me thonë nuk po bën me marrë kur gjonë. Nuk po bën me marrë kur gjonë, shipe, po... Find the exit... Okay. Wow... Plaki, kjo plaka ka konë. Okej. Okay. Interesant o bur. Këtu as për shembull me talon ai qelc ose ai sen. As kur gjo o bur, reç. O pasha zotin, shumë jam të tuta njerës. Shumë është një lojë. Nuk e di. Ashtë ju dok edhe juve. Ama, a, qëmër. Ama, shumë është një lojë. Okej, okay, dhe me thonë kënej nuk ka kur gjo. Me shku edhe njerë nalë të shqipe me këshyrë se për një me dishka vesh pak mba. What the f... Oh my... Qyni në shqipe, ka mos pëndodhin sene, vetëm dhomën ku folë është ju. Do me thonë, gjdo dhomë është të ndodhë, diçka që aty ju. Telefoni... Ku është të bo telefoni pushtë? Kushe qeli mërë telefonin? Vesh pak, a ke dikush tu? Telefonin a bën me dit kushe qeli o bur. Pasha zotin një telefon bën një shipe. Vesh pak. Oh my... Një telefon boni nuk s'jam të edit. Ku shë ka qelo shipa më boni një... Bismillah, Rahman, Rahim! Fuck! Mërë, Bismillah! Bismillah! Hasbi Allah, wala amel wakil! Oh my god. No.
Ta nali ma mirë që televizor se... Oh my god. O pasha zoti, në shi pauzër jam e nalë që t'luj. Nuk jam të mujnë, pasha zoti, nuk jam të mujnë me luj që t'luj. Oh my god. Okej, dhe me thonë në Shqipe që tu nuk ko që mra po s'ku mlon kollo televizorin. Po t'nalli se bëll mi gesht një jethat në bark mu. Nuk pa muj as me t'këshyr. Qyrë një po qelë sa tjera mi gjithë. Oh my god. Mi ka shtë një dhe pasha zoti në Shqipe. Nuk e kini din sa më ka tut. Okej. O, bërë që t'ka mës gjak pas ka bon. Këshyri në ban jo, ama s'ka. Edhe me full që jam të mujnë se po. Po del momentet bash ma të këshia. Okej, dhe me thonë, edhe këtu s'po ka sen. Vetë të mundësia vetë më është shqipe push me pos diçka. Se këtu nalt sot e pos sen. Që kë burri s'po më bëm një qilë as këta as sen. O shumë jam të tut pasha zotin në njerëz. O myta të këshiron ash mësat të ardh. Naj kush. Pëtlon kallot pëtlon. Sa shu këshu si e të nëll. Oh my god. Radionin kush e kalli? Oh my god. O që jam të radionin kush e kalli nëllot ke? Valoj nëllët ke. Pasha zotin o të mu dukë se dikush o të më full të vishi. Edhe pse i kam dë gjusët. O të mu dukë që dikush o të më thirë për një me o bur. Pasha zotin o shipe. Nëse e nëllë i lujën ma bën një latë se për një me. Me të vërtit shumë. Nali mo se. Me të vërtit shumë jam të friksu shqipe. Vallojnë. Nuk jam të bo a i gore. Ama. Vesh pak po që ta i mshila be unë. Qyra dion një apet u kalë. Jam të shku nalt. Qyra një shqipe. Se me nëne se. A din që shëtë mu. Që shatë e më drillë, ma usi. O, në veqin që të dhomë unë për një vetin rat. Veq edhe njerë ka me provu unë njerës. Në qofë se smuj me gjithë sen.
Atare edhe jam të tu të burë shumë. Pasha zotin në Shqipe, pasha të mallin zot. E di që nashta on keq me në lojën edhe mos me kry. Amo pasha zotin për një me. Për një me shumë jëm të ufriksu, jëm të tut. Se sërë po ecin që të dhumë, o të mu duks që dikush janë që të ofër meje. Besoj që edhe ju e di një Shqipe që shansh fundi. Edhe po këm qep me në videon që të. Falem dirit shumë nëse e kini këshyrë qëtë video. Mos e këshyrë një vetë, se unë i kam 23 vjetë. Edhe të merë. Kështu që Shqipe, mos arroni, bëma një like, bëma një subscribe. Kallë në zilën, që shëtë e mu dridhë ma usi pasha zotin. Kallë në zilën, komentoni në komentë se a jeni friksu edhe ju, zotë ju rujtë kejtëve. Respekt edhe dashni për juve, edhe një Shqipe ma bën një allal nëse nuk e kum lujt deri në fund, amo s'jom të mujt të Shqipe. Ka me provu dikur edhe njerë, amo ma bën një allal, kështu që shijem video tjera.